Sipas kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës po tregojnë shumë të buta ndaj Serbisë, duke shtuar se asaj duhet i vendosi një ultimatum për t'u bashkuar sanksioneve ndaj Rusisë. Në një intervistë për Financial Times, Kurti theksoi se Beogradi duhet të rreshtohet me perëndimin kundër Moskës për t'i ofruar Kosovës siguri në procesin e normalizimit të marrëdhënieve. Brukseli dhe Washingtoni duhet të ndryshojnë qasjen e tyre dhe t'i japin një afat kohor Serbisë për të vendosur sanksione ndaj Federatës Ruse dhe për të hequr dorë nga përpjekjet për të ulur në 3 ose 4 karrige, theksoi Kurti mëtej. Sapo Serbia të vendosë sanksione ndaj Federatës Ruse atëherë, do të ishte një moment kur ata do të tregonin se duan të integrohen në BE dhe Serbia, pa Rusi nuk mund të kërcënoj sigurinë e kontinentit. Kështu që atëherë mund të besoja se ata në thelb duan paqe, deklaroi Kurti. Kryeministri i Kosovës nuk pranoi të thoshte se kur Prishtina do të tërhiqte policinë e saj speciale nga komunat veriore, por këmbgulli se ankesat nga serbët për praninë e tyre po paksoheshin. Kurti pranoi se kanë ndonjëherë dallime me aleatët e tij europian dhe amerikan kur bëhet fjalë për strategjit, operacionet dhe taktikat në terren nga njëra anë, edhe kur bëhet fjalë për marrëdhëniet me Serbinë, por jo për vlerat apo parimet. Sipas tij, qasja e butë e perëndimit ishte pasojë prishmërive të mëdha se sa më shpejt Serbia do të hidhet në kampin demokratik perëndimor. Sipas mendimit tim, ne kemi pritur shumë gjatë për të pasur ende shpresë, përfundoi intervistën e tij, kreu i ekzekutivit të Kosovës për Financial Times.